Si e thot ajo fjala e famshme, nacionalizmi është streha fundit e maskarenjve? Është e njohur kjo shprehje kryesisht për udhëheqës që nuk kanë çfarë japin më për popujt e tyre dhe i ushqejnë me luk bosh. Edi Rama ka përgatitur në Tiranë një paradë të madhe sot më 28 nëntor, e cila do të jetë një demonstrim i shoqatave patriotike kryesisht të diasporës për festën tonë kombëtare. Kjo paradë nuk bëhet në një vit jubilar të themelimit të shtetit shqiptar, pasi 110 vjetori ishte e vjetë, jo si vjet. Pastaj kryesisht festa e madhe sipas traditës së krijuar është bërë në Vlorë, për e qendrën ku Ismail Qemali dhe delegatët nga të gjitha trojet u mblodhën në kuvendin që bëri Shqipërinë. Po pse Babloku po e mban këtë aktivitet masiv tani në Tiranë? Është normale që parada e rrënjës shqiptare të zhvillohet në diasporë New York, Kanada, Europa apo edhe në Prishtinë, apo edhe në troje të tjera ku jetojnë shqiptarë si në Shkup, Ulqin, Tuz, pra jashtë territorit të shtetit shqiptar, për të treguar në vendet e tyre identitetin dhe simbolikën kush e zi që ata përcjellin. Po në Shqipëri kjo simbolik edhe pse e bukur dhe e mirëpritur nuk është se e ka të fortë këtë mesazh. Megjithatë, shqiptarët si popull i lidhur fort me simbolikat patriotike, pasi jemi një shtet e kombi i ri relativisht, gjithmonë i mirëpresin festimet për flamur. Politika megjithatë shpeshherë i keq përdor, duke i orientuar për interesat e saj. Siç edhe duket se Edi Rama po e përdor këtë paradë njëjtë siç e kishte organizuar edhe samitin e diasporës, ku e nxori kokën thelbi i mesazhit në fjalën e Edi Ramës, kur gëzhdoi Albin Kurtin si i munguar i madh që po bojkoton një samit kombëtar. Ndërsa kësaj radhe qëllimi është sërish diabolik, Maqedonia e Veriut është para zgjedhjeve parlamentare, ku për herë të parë është pranë mundësia e humbjes së peshës politike të Partisë Ali Ahmetit BDI si forca politike kryesore shqiptare atje. E këtu nuk është se kanë gjë për të humbur shqiptarët. BDI është në pushtet që prej vitit 2006 pa lëvizur e ka qenë me të gjithë në koalicion si me VMRO, DPMNR, ashtu edhe me LSDM-n. Në mes shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut ka një grup politik të rëndësishëm opozitar të BDI-s, që jo vetëm vjen si alternativ, por edhe ka një frymë të ndryshme dhe më plurale nga qeverisja autokratike e Ali Babës. E pikërisht prej kësaj fryme autokratike i është larguar një grup i rëndësishëm politik që është ai BDI-s së Çairit, pra Shkupit me në krye ishkreun e komunës dhe numrin 2 BDI-s i Zet Mexhiti, i cili së bashku me partitë tjera opozitare shqiptare, Besën e Bilal Kasamit, Aleancën Shqiptare të Arben Taravarit, ka formuar një aleancë politike. Kjo aleancë drejton qytetet më të mëdha shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Tetovën, Gostivarin, Shkupin Shqiptar, pra Çairin. BDI ka vetëm komunën e Strugës, ku kryetari i tij, Ramiz Merko, është shpallur në ngrata nga qeveria e SBA-ve. Albin Kurti ka dalë në mbështetje të kësaj aleance që nuk është qëndrim i ri, pasi kjo ka ndodhur edhe në zgjedhjet e vitit 2021, kur vetëvendosja për krau hapur madje lidhe aleancë me aleancën shqiptare që atëherë drejtohej nga Ziadin Sela. Tu nuk kemi asgjë të re, lidhja politike apo simpatia nuk është se është e fshehur. Mirë po Edi Rama po e kthen paradën e 28 nëntorit në një grupim të madh kundër Albin Kurtit, por edhe partive opozitare shqiptare të Maqedonisë. Mësohet se njeriu që do të mbajë fjalën kryesore në ceremoni do të jetë baba i BDI-s Ali Ahmeti. Erion Velia i ka ftuar edhe krerët e bashkive shqiptare në rajon, ku në fillim janë përgjigjur ata që drejtohen nga opozita në Kosovë dhe kreu i komunës së Dibrës së Madhe në Maqedoni. Natyrisht janë shtuar edhe kreu i komunës së Ulqinit që i përket partisë së Dritana Bazovicit, kreu i Besas që drejton Tetovën ende nuk e ka konfirmuar ardhjën e tij. Ndërkohë Taravari i Gostivarit ka pranuar menjëherë për të mos i lënë mundësi spekulimi, të paktën aq sa mundet, të organizatorëve të paradës, e cila ka një diabolizëm që në krijim, pasi Rama e ka organizuar me disa personazh të rëndësishëm të shqiptarëve nga SBA, që janë nga trojet tona në Maltëzi si Mark Gjonaj, i cili është edhe e njeriu që ka mbështetur dhe krijuar rrënjët shqiptare. Tentativa e Ramës është që të krijojë pikërisht nga shqiptarët e Maltëzi, Trev, ku është edhe origjina Albin Kurtit, një rrethim ndaj kryeministrit të Kosovës. Në vend që t'i bashkoj të gjithë, madje të promovonte faktin që dy kryeministra shqiptar si Albin Kurti e Dritana Bazovic janë nga komuna e Ulqinit, ai po tenton t'i fryjë ndarjes. Realisht ka një arsye pse Rama po e bën këtë fushat të madhe pro Ali Ahmetit këtë 28 nëntor, pasi nëse rrëzohet baba, nis më njëherë edhe rëshqitja e Bablokut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lindë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.